që ke javë vëgoni në lotësh me video e live stream e sërë ndryshme e për atë shka mirë së ardhën me një video që është ndërmat kletat për më bo edhe ajo është për me bo reagi me reaction e njerë që ka e magoni edhe edhi s'kum bëstu më t'imagjin kanalin tem edhe s'kum bo më t'imagjin po mënej kum bo kove t'fundit ama jo që është përsa kum bo edhe për parë edhe që ka bo edhe t'fam shumë hajde t'shom diqka magjin kanalin tem ama jo prej me Videa e sotme që kena me e këqyr është videa e Adrian Këqikut, pra Adrianit, me këtamin shumë mirë, edhe njëtën ko u konë pranë në WhatsApp, edhe njerë u konë njerë në kaljume, një video që ka shpëkthy një internet që e kumë pa, pra që ka me bo reaction atë video nuk ishkon shumë genuine, nuk ishkon shumë me vërtejt reagimi jem, se nuk ishkon e raja me parë, po që tash kena me pa për hetë parë, videon që u konë tash, pra u konë prap në emisionin e ti në emisionin e WhatsApp të Enure. Edhe një të nko, Enure e ka kanalin e ti që ju sugjeroj me shku me këqyr për shqyq për knaqë me YouTube për qëta nëse do një linkën e lo në description edhe të videos edhe të kanalit të Enure edhe gjithashtu të Instagramit të Adrianit. Edhe një të nko është një magjisor shumë i mirë. Për qëta shkën i këqyr një ka edhe shumë aqrin në Instagram, shkën i të Instagramit ti Adrian Këqikut edhe vazhdojnë me video, të shkoj që shtu, Bërdo, pëllja gërë mirë. Qëko është pra videoja që është pra rikëthet iluzionisti i qmendur në WhatsApp që e ka posu Enur Vlogs me dhe një subscribers që e kom subscribe po video nuk e kom like, për e bëj like 601 të qëtash. Edhe këtë video në marë këmë ja ullon edhe kena me e këshur krejtë se mos pjesë me magjis pjesë me magji edhe kena me bo reaction qëtë që shkën e qëtë haru me dhe një sen. Edhe një sa në fundit, nësi ju pëlqen që kjo video, bëj një like, edhe një të mko, subscribe, njëtë që shëbona edhe në të Enure, like, subscribe, njëtë bëj një edhe jo të që kjo video nëse jeni tri. Kështë që vazhdojna me video në të këshiru. Dhe tash pas duirit, me mua dhe me Venerën, ne kemi për herë të dytë iluzionistin, magjistarin për ndryshe, nëse së është magjistar, është Zotri Këqiku. Këqiku. Zotri si e? Qa bune, qëshje? E, qa bune, bre? Qëshje? Qa bune, e irda, Që është provime me... Kjo studion... Matematik, okej. Kjo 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 gja është tirë. Matematik, plus është tifoz i flakt i dritës. A, që kjo ke ma e mira, që e vëtë me ma mi se fakultetin që e vëtë. Një pëlqaj. Një qashtë të do të me konë, kur je i aje, tifoz ja nuk je hesh, nuk me rështë. Po, qashtë është. Bile, Adem, kjo i ferë njerëzët për dritën. Jo. Wow! Wow! Menë si po prasë me nga bo edhe live. Qa ke përgatit? Sa trika e ke përgatit për sot? Po, kësa herë e ku morën 4 pako, fakt i ku kështu nuk e ku... Nësë ke marë 4 pako? Përgatit, asë nuk e ku mendu se ndodhe shumë spontanesht, ashtë që është veç më thire. Për juve që dërëm e dit një informacion ekstra, ku më kontaktu me Adrianin një dit ma herët, edhe e kemi mendu për më konë dytë në mision, Mirë po nuk kena mund asë me planifiku kur gjohë një më konë zonë edhe atë ku me të kuize edhe me video që i këmë borë atë thoi edhe nuk mund me pregatit kur gjithë që me urë për me shku në emision Për atë shkak Adriani ka shku aty edhe ka bëj emisionin po unë s'ku mujtë edhe një të nkojnë ka e bëj reaction nësë nuk e di atë që ka bëj kështë që me gjithë shef për e këshyru Po edhe asë i këmë ushtru drejme tonë veç i këmë ndu rrugës të ordhëm për i shpis I ku me ndu të trika kështë të shpejta, I ku me ndu... Adriana, i paske ik, i paske ik protezata, a i ke i paske ik dhe në prej burgëta, wow! E kështë mbu një një shumë thjesht, po mendoj që fundin e ka te për të mirë. Hajde të shumë. Me këshu njërë që të letrat veç. E thjesht po shërën e madhë. Okej, veç nëse mundet kamera me i po që jënë letrat ndryshme, dhe me thonë, ka zgjede ndryshme, mundet me marë Non që e tej që krollat jënë krejt letra që i ka një pako nërmale Edhe... Vetë nëse e këmë harru në e letër Okej, tash letra nga ona tjetër jënë nërmale dhe me thonë jënë krejt kaldër të apu Së është diqka që mund me nabu neve me dyshu pse e ka që të, pse e ka që të Okej Okej Qështu që tash jënë të lëshu letrat Qështu, qështu dush Okej Beq mërë një letër të Mos ma trego mu Tregoja nurit, kamerës edhe tjere Une po këthena kështu Për nërë mërë një letër Okej A e ka po kamera? Jo kamera Ej,
Ka veç pak shëria G-Shockun njonit. Ej, G-Shock gang! Era hallo se ka po, që kamera të shë. A e ka po? E ka po. Edhe leje që atje të enumri veç ka ona kondër. Qështo? Të më thonë po ana kondër. Mos me mujt me po, në në qak. A e mirë? O hec këmë po. O hec së shëtë, të më thonë. A me zonë që arrova letën për shaj se u koncentrova në G-Shock. Që, pas që dhe të shë. A e ka po? Mos me mujt me po, në në qak. A e mirë? O hec këmë po. O hec së shëfë, në të këmë galdu dhe misionin e galum, s'ko nevoj pëse me po, s'ko në zej. Letrat, i kemi këtë kona prapë, dhe me thonë. Kondër të po. Edhe është për njona për tri kaftë të porat që ne kom burë në herë. Nuk e kom i dinë që dhe letra jute, a mundesh me morë, ose ma jep mu prapë. Që së shto? Kështo? Për kaldojnë njerë për kamire nuk për shofënë, është mirë. Dregjën, edhe jëmë të elonë që të dikon, prafërsisht dikon ka mesi, apo mundesh me po. Edhe, që kom e bu, kom i morë veç me i përzi. Shëm të të këshirë me të në zonë dikon. Okej, provoj se ki mundësin është. Tashtë, hera fundit që po të tregoj, e të i po letrat janë krejt prap, apo? Për me gjithë letrën tënde, i shkon letë nësë një akshalon një shaj me kimek, ose me një diqka, ose me... Po, me dëshifru. Edhe i shkon shumë interesant, se i kësha gjithë prej mbropa, se këto janë krejt njëta. Po du me abu shumë ashtirë vetës. Po du me bu ashtirë, po du me ka dzu letrat që janë krejt prap, e po du me marë letrat, edhe qëre, mi bu letrat prap marë. Do prap, do marë, do prap, do marë. A për mund është me po? Po. Ta është që të, kem letra prap, a për shef? Po kem letra kështu, kem letra dhe kështu, që i bjani kem ketë allojët e mundra, po? Krejt lojët, përzime. Po që për t'i kalëzaj që me po s'pak ma, po menoj ma kjorë, qërë? Ki ndryshme, dhe me thonë kem qështu, po kem edhe ka ona këndër të këndër, dhe me thonë që nuk përputhën heq, a po? A i po letra... Nice në zirë e mirë. Letra që kënë këtë prapë mori, po më krejtë që kënë letra prapë mori. Fyje për hitë por cilë o kënë letra jute? Kënë trash me lullë, a pasrë me lullë. Pasrë me lullë. Okej. Seriozisht, të ne kom që të memorje shumë të keqë me letra. Shumë të keqë me letra. Unë një mësu zakonisht me i thonë në spektatorve mërë një letrë mojë në men, edhe i thonë atyne me mojë në letrën. Kër ma bojnë spektatorët mu trikën, gjithë harrej letra, përshaj se që mësu më konë anën e spektatorve, mësu më konë anën e magjistarë, me asë mojnë me letra, ju shtina juve me mojnë me letra. Ta se në rosh, apo, thash që nëse i kësha alon një shaj, i shkon shumë edhe pse me letrat prap morë, apo, po më përdu me bunin diqka, dhe pse i po letrat krejt prap morë, jëmë të paramendu me i morë letrat, edhe jëmë të i regullu krejt letrat, jëmë të i bu krejt prap, jëmë të e gjithë qatë 300 tënë, ose 5 në qëllake, okej? 5 qëllake. Jëmë të e morë të e nëzirë për i pakos, të e këthi ka ona kondrë dhe të e shti prapë në pako. Që i bjanë, letrat kënë krejt prapë morë, apo? Qërë so ka dalë, jëmë të i morë letrat krejt, letrat në i po më prapë morë, më vimëve që të mja bu një herë, të ashtë bu në krejt letrat prapë. Ja! Përvesh një letrë të e shumë në tute, dhe që dhe këtë e për interesant. E që amone! A ju është një letrë prapë që është përshme. Edhe triumfi është shumë një opener i mirë, shumë një hapë si mirë. Qëmë bëmë beqen që e ka të gjithë që trek si opener ose si hapës, si një hapës të rutinës, kështë që pëmë beqen. Së ke bërë së atërë e moti? Po, e kom lënë pak pay per view, pa të më thonë atërë milion do edhe plus është trika që se komend, asë kur bëj dikujt në rrugë, këse trika nuk e komendu mja bu në herë dikujt se më doku shumë easy, shumë e thjesht. Bile ata që morim vesh në këse kanë me më shkru dhe më thonë pëse e bune që ata së shumë easy, amë më doku... Oke, qëto e kom një send që shumë magjësor edhe shumë njerëzë me nojnë qëto. Trika në matë letë, jënë matë fërqeshmet, pikë. Seriozisht, ka te për shumë trika të letë që magjësor nërmajnë i dinë për që janë ndër easy tricks, mirë për që ato jënë matë fuqeshmi për spektatorë. Sa e redaj në rrugë, nuk i performoj asë një herë për që ajtë të dhe maja trika të letë, po që ato marin reagime matë shumë të. Edhës janë matë kuptushme, edhës janë ma i kuptoj njerës që ka përbota dhe thonjë what the fuck is going on? Gjëtë bëne trika të letë se vëjtën. Që fundi... Ka ndodhë që ki emocione në artë ju abut i kujtëve ose të vrejnë? Emocione s'kom posë dy qysh kore, edhe në dhe nuri kërë këmë marrë dhe herën e kalume, po... Nuk tjetër, nuk këmë gjatë me po trika. Hajde, trika, trika. Hajde, trika, okej. Këmë dhe trika, jënë shumë të mira.
Mir po, unë e kështu këm vendos, masi te nuk e konë asë emisionin e kalium. O konë një trik që unë e këm bu në atë emision, është a e dinë edhe këta këto, që këm bu diqka mre një pako, e dënaj se o konë. O konë një trik që shumica e njerëzve kanë komentu në video në YouTube, edhe kështu më kanë shru veç për qatë trik, ma kam bu screenshot veç atë pjesë. Të të pjesë që shë e ki bua? Po, se o konë njona për i trika, o këm po shumë komentat, okay, adin, po, amo njona për qatë pej komende, o konë shumica kretin konë për qatëri. Kështë që ta përmenda dhe jashtë kur kam, po vendosim me bu qatëri. Po. E kom të zakon, jo veçëm, po se cilin njerë që bën trika, me thonë, në abedin iluzione, e ko zakon mas pari me i... Po më duhet për e ti për cilin trik e kopjan. Më lidhë kështu, abedin kratë, po në dashku më ma itë. Edhe... Se dyshime që po, më nëshme... Okay, okay. Edhe tjetër është... Që është shumë fake është gjë. Unë e di veç një trik që më nëshme më shetë nërmung, që është që shto me pare, diçka që është shumë paride, po na nuk e përdorëm asë një trik që me mung, nuk e di pëse, jo në mësa një, tre vjeri mung t'i këqyre, seriozit, bolni me mëshme, sëmë, në mësa në rëtaj në rrugë më akojnë, tre vjeri mung, taj e të ndë i shuri që a kinë mung, s'ke në sëmë. Zakonisht dush mi kalëzu letrat. Nëse ti nuk i kalëzën letrat, atë njerëzit shumë dyshojnë ty. Kështu që unë i kalëzoj letrat që janë mas pare, krejt kuqe, se jeni të i po qëto, për i kalëzaj kamerës që janë letrat krejt kuqe, okej? Po. Tash. Do me thonë, cëllën letër të të mash, ka më kone kuqe më brapa. Qërë nëbre, qësa i herës? Jo, ti të zonë? Ah, okej, hajde. Cëllën letër të të mash, ka më kone kuqe, që kjo ka kuptim. Krejt janë kuqe, po. E ka ona tjetër, ki kralj, ki shtoqe, ki teqe. Jetu në tut, bre mamet. Ki kralj, ki shtoqe, ki teqe, ki dësh. A për shafi, ki ketë zgjedhet e mundshme. Kur shkoj shto rifle, thuj dikon stop, ku do që ty ta mërë mendja. Nëse ta mërë mendja që punojnë në ku po duone, vazhdojmë hala, dhe më thonë nuk më prish punë. Stop. A për do në qëto, a për do më shumë më nalë? Ok. Të reke qatë letër, dhe të regoja kamerës, krejtëm së po këshyreq. Ok. Veç ka zonë kërë e në regullë. Në regullë jemi. Gjismojnë me në mirë, sërë. A jemi mirë? Po, e nërë. Oke. Në qoj e letrën, qoj e letrën më prapë. Qa ashtu. Oke. Edhe ta shën t'ju alon tjera letra në B. A është në regullë? Kështu? Nuk buna diqka që me të vëndë dyshem, oke. Letrën të tonë dhe, a mund është me thonë për herë të parë cila kënë letra ju të? Për herë të parë, që atëherë trikune... Kjo e ka mua letrën gjosh e zamër të kuqe, edhe na është në mesin e letrave tjera. Që i bjen, është dikon pravërsesht si pas saj përzimi, është dikon e 23-4, apo. Amo, nëse unja bëjt qështu, letra vjen e para, me në ranë. Po ku në gjosh e zamër, apo. Po, s'ka në fillim. Okej, që që apo bojna? Që shetë qëtë? Qërem. Tu i stop disë më njerë? Stop. Okej. Jem të e morë që të gjoshën qështu, edhe jem të e lonë qështu. A është në regullë? Apo mundet kamera me po? Gjoshën? Po. A je mirë? Po, mirë të qëshje. Okej, të qëshje. Qërë edhe njerë gjoshën? Unë e me nëzipon bëhem. Okej. Ta është vazhdo shtyje mrena, shumë të qëtë, me po sigur që jetu është i qëtë në mesë. A është në regullë? Regullë. Që unë s'po bëj kërë gjohë? Qële letrën e por? No, njerë. A është prapë gjoshën me zavë? Po më përqen shumë build-upi që është ka e bënë me swing alley, që me trigo. Êshtë prapë gjoshën me zamër, okej. Tash, jëmë të morë qatë gjoshën me zamër dhe jëmë të është i dikon mes prapë, apo? A mund është me thonë stop ku dush, veç kemi mindo tri grupe, kështë që thuj stop, po menoj për me mujtë mindo. Thuj stop dikon? Stop. Okej, një. Thuj një stop? Stop. Më falj, nëse se nola ku të fatër. Tash i kemë tre grupe. Që i bjen, gjosha me zamër, duhet me konë saksisht njërë në bështetve tri grupeve, apo? Ashtë qare, po, me siguri. Unë e kom, që shme thonë, me ndoj me iluzione me sene, ta shumë të i gjujt iluzionet e mija, jom të i gjujt e te. Okej? Okej. Ta shte, që shpo me ndojën e përbëj iluzione, lirësht, thuje, e ki mendjën tamë për momentin, thuje njërën prej grupeve, ku po thu që është gjosha zamër? Ku po ta mërmenja, veç tu je njërën për i grupën? Mësë me në gjithë shka, Venir, mësë me në gjithë shka se kite din. Veç tu je njërën për i grupën? Që do? Jo, jo është. Jo, që të ku do në, apo? Po thu që është letra por? Êshtë është e zamër.
Okej, po unë po du me bu diçka jam të e marr çat iluzionin që ta dhash ty dhe më të kthy të vetja. Për me bu diçka, për me bu diçka lëma të mëdha, nëse mundet këtu. Nëse mundet këtu, tash të kem një gjoshë zemër këtu apo? Po çka nëse kishe zgjedhë këto dyja? Çka? Apo ç'është këtu? Është kjo gjoshë zemër dhe kjo gjoshë zemër. Ç'i shon njëri. Kjo ç'kjo është? Kjo është shumë too much është. Prevesh një sekond. Jam të mosh këtu se ç'kjo pjesë. Na ka hutu. Deri tash i pom 3 gjoshë zemër apo? Unë jam të i marë letra dhe jam të i përzi. E di që saksisht më kanë hup do letra prej qësa i pak, ose e këmë bu shumë herë që trik. Për avërsisht, jo ndikon 45 letra mdohet. A mund është me thoni numër prej 1 dherin 45? Ka me thoni diska për shto, ma sani. 27. 27, okej. Kur gjënë dorë nuk kam, jam të i marë letrat. 27. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Është gjoshja me zamër. Është gjoshja me zamër. Kështu, për me ta vu pak edhe ma letë, unë e mu edhe mishduk ato gjoshje që ti ke po, kështu që kem kejt pakun qëtu, a jetëve po? Po. Asë një gjoshje me zamër nuk ime mujtë me po dhe më fund. A më është shumë letë për mu, te e ke morë gjoshën me zamër, apo, okej? Kujde? Unë e ku me morë qëtë pesën, që qëtë pesën, edhe ku me bu gjoshë. Veç para së tybe të, a më jo veç pesën, po më fakt, ku me bu krejta gjoshë. Krejt gjoshë ke bu, ej! A në të më thonë kamera që të sen? Më shikujna prapë, okej? E ka kopë, e ka kopë. Besoj që të e ka po. Oke, shumë reagimi mirë, më përqyën do dëvizit që ki bo me këtë trik. Vërme se në qka më do ki jo i dyshimt, për nashta sukon që atim vend, që është që i zbulove, që janë edhe tjera të jenë gjoshe. Që ajo pak e ka hik atë pritëshmërin që, oke, janë dy gjoshe. Nuk e di, të shakonën e nuk e kësha bëqë ata, kësha thonë, oke, okay, zgjellë e njona prej 3, a vesh shatë dhe digi 33%, po? Po, qërre, dhe atë që bashkë ata i këmenu. Edhe nuk e kësha qëjtë tjera. Po, gjashë e në, edhe në bom fund krejt gjashë. Po, nësë dënë edhe në jemi, po, është kejt pako me gjashë. Hej, unë jam e fascinume, bravo. Oke, okay, kjo është... Qysh? E ku më bojë rën e kalume edhe më kanë thonë që më kanë thonë rën e kalume që ke bo krolla dhe me pas mërë dikush një letër tjetë të s'kishe mujtë, po ona e bona me qëllim veç për me ju kalëzhu që nuk është që punon veç me qatë letër. Është një levizje tjetër që bojët këto edhe ndodhë që gjatë me thonë. Për me mujtë mi bo krejtë. No, bravo, bravo. Okej. Okay. Mu, qëta është vonë para një avë me mërmendja, që atër e... Vërë shumë ide e mirë për me kjekë dyshimin që ke përdorë letra tjera ose me thonë... Ke përdorë veç një letra për me ndru, jo kralja që jërë në hemë, për të qërë shumë shkru. Më tha një shok, tha ju një bu, keni bu marveshje. Me Adrianin, edhe ti bosh kishe speden, edhe bla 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 bla. Venera... Që une jëmë dëshmitore, do me thune dhe të trebe krejtve, une e hera e parë që po të shë edhe qëto e parë që gjari kështë shumë talent. Nisë për iluzion. Seriozisht, shumë njerët menojnë që cenë. Asë njerë nuk bujnë o marveshje me shikus ju zgjellë dhe qëta jo bëne shë krejtje 100%. Kështu, ku me bonin trik, që janë shumë vjetra letrat për mundesh mi po, po nuk ka lidhje se më ndimon shumë. Janë krejt letrat e kuqe prap. Prap të kuqe. Po, edhe i ki krejt letrat shtu. Tash, që a kemi me bu, ko me shku posht, shtu. A mundesh veç të thuj stop dikon? Stop. Apo do më nalë që to, apo do më këtë? Ok. Edhe që a kemi me bu, kemi me mona këtë letrën e parë, që në këtë rast për këshofim, besaj që... E kemi gjoshën me kocë, ka përshë? Edhe kom afru qështu që të pakon se tashtë kemi me lonë një letër poshtë kësoj. Gjoshën me kocë... Dume me marë, edhe a mujna me lonë qëtu? Mujna, po. Okej, jem të e lonë qëtu. Edhe një letër, si më pokerë, bujna burn, kështu e djegum. Tash, jem të i marë letrat, të zhje dhe gjoshën me kocë me dëshqë. Veç pak, veç pak. Gjoshën me kocë... Dume me marë, kemi me lonë një letër... Dhe qësh vazhdoj ke trigo, përshë adhe pe këtaj pak më rafa. Po, t'ka përshë? Edhe kom afru qështu që t'pakon se tashtë kemi me lonë një letër poshtë kësoj. Gjoshën me kockë,
Do me mor, edhe a mujna me lonë qëto? Mujna, po. Okej, okay, jem të e lonë qëto. Edhe një letër, si më pokere, bujna bërnë, kështu e djegum. Tash, jem të i mor letrat, të zgjedhe gjoshën me koqë me dëshirë tonde. Jem të e lonë qëto. Me koqë, do me mor, edhe a mujna me lonë qëto? Mujna, po. Okej, okay, jem të e lonë qëto. Edhe një letër, si më pokere, bujna bërnë, kështu e djegum. Tash, jem të i mor letrat, të zgjedhe gjoshën me koqë me dëshirë tonde. Se unë e shkova poshtë, e stop, po, okej. Okay. Po, po, po. Edhe unë e përshkoj qëtu, brrrr, qëtu edhe punolla qëtu, se për më bëllqenë okay. Qëkjo letra qëtu që përdu me morë, okej. Okay. Okay. Edhe nuk e dim qëka është, po përshofim këtë rast është treshi me fletë, apo mundesh me po? Po, po. Treshi me fletë. Letrë normale, qështu po. Dokën këtë treshat me fletë. A mundesh me po gishtë në tregus qëtu? Edhe provoje, nëse po mundesh me i fshi qëtu fletat, veç ashtu provoje. A jo normale, që shikan normal, krejt letrat? Normal, po jo, së shimë. Okej. Okay. Êshtë letrë normale, dhe me thonë, nuk kone e fardalime. Okay. Kështu që, nëse mundet kamera me po, unë po me tentu me hjek qëtë fletën, e kom shumë shtirë me hjek fletën e por, po kom me hjek fletën e dytë, edhe kam u vrejt që u konë aty ma herët, kom me lonë një shaj që u konë ma herët, qëra? Ja. Apo mundet me po, po doku që u konë maharat në diqka, po. Po. Edhe qërë që të sanë, nëse mundet me po kamera, jëmë të e morë, që të fletën, jëmë të e gjujt në airë, a i të e po, edhe është të shku, vish, asë një të e po jo, që shmëra jo, është që kjo fletën në airë, a i të e po, edhe jëmë të e gjujt që të fletën, shumë ka dalë, okay. Jëmë të e pru, jëmë të e pru qëtë, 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 edhe jëmë të e gjujt qëtë, të gjosha me kohë që të e ke zgjell. Qa leqit letrë dhe kallë gjoja kamerës? Ja, ne! Hooo! Mosëm, thuj që ki poqit trek! Për juve që nuk keni shiku si kanali tem këgja më të edhe si domës që nuk i keni po vedo të mjat vjetra me vazhji që këtë trek është jami, që trek e ku marketu one është triku splash prej meje që ku më bon vitin 2018 ku më do këta 16 edhe e moj men qëto sene për trek ja vë da jep Adrianit po da qëp mja jep më taku me të në qirane dhe ja ku mjep edhe i pas ka përdur për në emision. Wow! Nice, shumë mirë për më gjemë. Fajnë mirë, shumë amazing. S'kam qa fanin ndërona këtë, po shumë nice. Shumë po mjerë mirë. Dhe njëtën ko, bravo. Shumë beqeje performimin. Qajnë e është letë normale. Nëse dija e provove këshëre, nuk është që është normale. Ta mund është e provume. është ta mund fletë që sikur me pas provu ata. Pja për kukën? Pumore. Ta e. Ma e What? Po thotë rezia, mbledh dhe letrat dhe hajde rezia. Mbledh dhe letrat dhe jasë. Kisha tentu dhe një trik me bo, që se pas nga bos plan heq për me bo, po e kishëm bo kështë. Edhe 4 minuta i kanë emisi. Edhe 4 minuta. Për 4 minuta. Për 2 minuta e bëj. Pak me dosh për një minut, po... Jo, në s'ki nevoj, më ngut. Hajde! Kështë. Oke. Jëm të një minuta 10 letra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A është në regull? Po prapë thash, kur unë numëroj 10 letra ose 1 letër, 2 letër, ti nuk mundesh më besu sigurt përderisa ti e di që unë bëj hile. Mundesh me po. Po. A çfarë? Do të mundi me bëj hile me këto 10 letra që i kam marr. Po çka kemi? Po. Kemi marr letra dhe kemi numëruar me dorë tonë. Kështu kemi numëruar. 1, ajo të po me kthy poshtë. 2, me kthy prap poshtë. Që po shkoj deri te 3 që bëj unë. 3, vazhdoja çështë marr letra si kur unë. Edhe vazhdoja tu e kthy një letër për 4. Qa të je? 5, 6, kur i krynë të ka të zëshja me po 7, 8, 9, edhe një aki 10. Paketoj letrat si kërën, edhe a mundësh ma i ofër zemrës. Së prish pundi që ka mësë të aninë, vesh ma i ofër zemrës. Pasë është tamën edhe mi ma i ofër zemrës për dhe një arësioni që shekon me në fleç të ngu ndryshen. Nejze! Zemrës, okej. Okay. A mundët... O, për me e flesht e kamre, nore nga nga isha, ej, pali, venera, nuk është gjithë do të gjaj qëlluj me ty, bjen kështë, është veç me nga jam e flesht e fëmijoqit të revishor, që e kom brenda meje, ka një rëllë jashtë. A mund është e nërë, veç të ujmë stop dikon? Stop! Okej, jemi në rëllë të një letër,
Po. Edhe jemi tu e këshirë për herë të parë. Ai nuk e pa ju? Po. Okej. A me lonën e të zamra? Po, moj ashtu po. E kemi treshin me zamra, po? Bashkë përgjot me zamër, po? Êshtë në... Kështu, mui me marrë këtë treshin me zamër me qëtë levizin që e buna shumë herë. Kështu, edhe me ndryshu me bunë letër kur gjë heq. E kur leo vasko? Kështu, është për mu shumë letë me transferu treshin zamër të letra tua. Për mu është shumë letë me transferu të atër zamër. Qështë letë? Nuk është letë? Okej, pret. A po dhu që nuk Ka me bollë një sen që është edhe ma shtirë se që aja me transferu treshin në zamër. Qka? Masë e kena po treshin, atëherë, për diri sa kjo i ka 10 letra, unë e kome provu mi transferu 3 letra të te. Kështu, 1, R, 2, 3. Qështë? A përse së më më nëjtë seriosër që atë i të trikën nuk e di. Po të 10 letra? Po. Numëroj në dorë temë, nëse mundet kamera, numëroj që atë i letra që është dush numëroj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Edhe 3 letra merdoj. Po. Matematikisht që ashtu funksionan, po. A je mirë? A je mirë motran? Kjo mirë, unë përshkojnë shpe. Jo, përshkojnë. Rëdhësh pak se në dishka. Hej, bravo, definitive është shumë. Hej. Mirë, falenderit shumë. Ishte kënaqësi. Falënderit ty, era dytë. Shumë kënaqësi, më hi. Gjili, bravo, shumë idoje, shumë gjoje mirë, what the fuck, është. Agon, shumë ma gjoje mirë, shumë bërë në vanë se mirë, kaj, që të këthejmë në ekranën e malë. Edhe djema, qëto, dëra me ju përshëndet, për gjitha linkat e gjithë shka, kom e i do në description për Adrianin, për Enurin, për Vedën e për gjithë shka. Njëtën kohë, nëse ka përshu që ka Vedën edhe njerë, bëjnë e like, subscribe, edhe për fund, veç deshta me ju thonë që... Enur, dogom, dogom? Njëme. Sti pëse e thashtë do më vëndesin. Që kjo është, fajnë dhe djema edhe që e pot, edhe nëse dore me po edhe, mune me na e emision, komentoni, i reshtë, që t'i shra dhe juve, a dore me po magji, ose magji, me na e emision. Kështë që pisa o djema, të në mirë, a, Gungashi, Mitrovic! Peace. 3 letë e bënë, që që kjo... Vesh pak, se... Kjo...